Boksieri shqiptar Nuri Seferi ka mbrojtur për të tretën herë me radhë titullin botëror në versionin Global Boxing Union. Në ditën e flamurit, Nuri Seferi ka mposhtur përpara 3000 shikuesve turkun Muhammed Ali Durmaz. Sfida për titullin botëror e zhvilluar në Pallatin e Sportit Boris Trajkovski në Shkup të Maqedonisë është mbyllur para kohe, pasi në raundin e dytë të takimit, Nuri Seferi i njohur me novkën Tysoni shqiptar ka lëshuar një seri goditjesh mbi trupin e turkut Durmaz, duke detyruar gjyqtarin të ndërpres takimin. Të pranishmit në Pallatin e Sportit kanë përkrahur gjatë gjithë kohës boksierin shqiptar, i cili që në fillim të karrierës së tij profesioniste, jo vetëm që nuk ka mohuar origjinën e vendit të tij, por ka bërë që flamuri dhe himni shqiptar të dëgjohet në arenat e boksit botëror. Prej më se 2 vitesh Nuri Seferi ka kërkuar të përfaqësohet zyrtarisht si boksieri i shoqatës së boksit profesionist shqiptar, por duket se pikërisht nga kjo shoqatë vijnë edhe barrierat penguese për arsye jo statutore. Në të njëjtën rrugë të suksesshme, po vijon edhe vëllai i vogël i Nuriut, Seferi, i cili po në këtë mbrëmje përballë hungarezit Attila Maçula, ka fituar ndeshjen e 5 në boksin profesionist. Vitin e ardhshëm dy vëllezit boksier Seferi do të boksojnë në Tiranë përballë dashamirësve shqiptarë.